këtu, e ke e ke këtu. Andrea këtu zyrtarisht do t'i kërkosh falje Elinanës për atë që Ja thash, ja thash atje. Zyrtarisht këtu syt ton. Ja thash, ja thash. Futuristic. Futuristic. Si Milla Jovovich, të element. E ardhmja. Elon Musk, po vetëm atje do të veç për në hapësirë. Shumë, shumë nice. Jetë me parë. Thank you. Shko. Kush? Sa flet ajo që shohim njëri tjetrin e qeshim. Ka efekt pozitiv. Nice, nice, drejt. Ka efekt pozitiv. s'ke- Drejt. Kush? Jo, për Albën themi. Se sa e flet, thash, shikojmë njëri tjetrin në sy qeshim. Është efekti pozitiv i saj. Ti nuk qesh se të vje keq ty. Me ty? Ma atë më. Me Albën? Më vje keq? Me i qesh? Me i qesh, ha pra, një siklet. Seriozisht. O zë buqe, okej? E kam vure ma vure. A kush je qesh, po mase është tipi aty llu. Kam tipin. Kujt? Kam tipin aty. Kam tipin. Jo, besoj se. Ma ka prish Gjitha qefin make-up aty vena, kuptoj, kështu që më mirë. Për ditën. Po? Mos i qesh fare, rri serioz. Komplet. Ka bërë qefin Alba, dy vene. Dy vene. Në tona vene. Ty në tona vene? Jo, ne, nuk po flas shumë se besoj edhe Andreas, edhe Bigut, edhe po ty jo ty jo. Mua vlla vetëm atë natë që hapi zarfin dhe kaq na ka prish qefin. Ja më shumë mirë ka bë më dak, se ne Ndërsa kështu është karakteri i saj A kalove keq atë natë ti? Po, atë po po, Si kalove keq, mo, kena ardhur të bëmë muhabet. Jo, Jo be, natën e parë. Po pse të nxitosh? Ditën e parë, se thash natën e parë. Po, Çe mur nu, kena harru o ti se kena. Ah, po, vërtet, po. Ore, a je këtu ti apo jo? Qa bën tjere, po. Unë Qa kam bën tjere? A unë masi se ki Nuri, kishte thënë Roni zarfin Nurit. E, vetëm për atë ma ka prish. ma bani Ronit, Për ma tjera bani, s'kam çaj bëj vlla, s'kemi çaj bëj, është karakterik saj, është mënyra e saj. Bravo qoftë për atë Do që jetë është. ajo Renzo, që do botën. Ndërsa vetëm për atë prishjen e zarfit. Nurie, Urdhëro. si e kalove mirë? Mirë, ti, s'ka lezë? Mirë, mirë. Mirë, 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 mirë. Megjithatë, pra, Krejt i mban kontroll. Po shpejt, megjithatë, fure, jo, bro. jo, po megjithatë ne prapë se prapë te festa një grup pas apo asnjë, ka kupton? Po. Si do se të ishin, po të kishin fituar ne prapë do të kishin ardhur. Pas atë janë llogarit. Bela ndoshta ne kena ne kishim shumë bojkotu festën. O, Me ty në skuadër më na jo. mo, Se bojkoton ti, ku ka muzikë, je edhe ti. Andrea është aty ku është rreziku. O Estra, Shiko, nëse më thua është sfidë për parti dhe sfidë për buxhet, më shpejt jam humbas buxhetin se sa Naj, për ok. Po pa parë, ti njëjtë. Për zotin. Punë e madhe lakra ka plot dil qumësht ka, vezë ka, ha skrop aty. Dita 4. Ditën e 10 pastaj flasim, ditën e 10 e sipër. Për çfarë? Për punën e buxhetit. Aha. Për besë ç'është po, çokoladë. Se nëse neve i humim sfidat, nëse neve nuk pranojmë me bo 100, 200, 300, ku të gjaon, atëherë buxheti vetëm i bie që të reduktohet, logjikisht. Po. Nëse s'jena dakord në fundit. Ose dikush nëse e Pse jo? prish. Sfida nuk Ose diku, kena po pra, kur vezë, them po. ne, them Po. për shkak të Edhe njërit, vezë, mund të Sfida mund të jetë Ajo pula- nuk mund të jetë Ajo për shembull, pula jo ndoshta nuk ngotën e është në një ditë, mund të jetë tër javën. Ka po për ka shkak katër të njërit, votën për shembull, apo. nuk penalizohemi Në 16 veta. Katër vota. Mos Ka shiko, gjysmën e mos- votës Mos me u surprizon bo me zi. nëse ndodh që dikush mund ta bëj për shembull që po vlla desha ta bëj. Desha ta e bërë, Për po, për patjetër. Për lojë. për faktorizim, për faktorizim. Pse duhet surprizohem, ajo është mëse normale. Ë. S'ka surprizë. Pra po. Nuk është s'ma lojë interesante, pra ne them që Po pra, nuk bëj lojë, edhe nëse bën, do ta mi, okay. çka kemi, okej, okej. Çka kemi? Ka shkë që pasoj natin. Jo, se kisha parë mendjen. Po çaj nati ka më, nati Ta nati. dish ti ku më rreth. Janë të rëndë? E, ku të rreth? E, Janë të rëndë? Se ke kërku fustanin e kuq mbrapa. Ka të sjell bardhin. Unë dhe me pijama të vi, pa jam shumë mirë. Po nuk e vëm dyshim për ne, absolutisht po. Jam shumë larg për momentin. Nuri, A me krejt i mban situatë. Nuri jam. O Nur, Nur, o Nur pra. O Nur me o para. Nur. O Nur. Se ke këtë? Nuk më pëlqen Nurie. Po bes, pra the the edhe ma shumë i bukur. Nur. Ai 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 e ka fajin atje, ai. Ai që po rrin mendime aty ty. Qinqi, a karamendime Ti ky? ke fajin. Ore, ore qa pret Ti ma këtë? ke lënë emrin e parë Nurie. Qa pret Jo, këtë? jo, ma e ke. Ky Frederiku ta ka lënë. Jo, ky. Jo, jo, që në të e parë Nuri, dhe Nuri, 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 Jo, jo, Nuri. që të hoteli, që të hoteli Që, këtë. e? Po, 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 se di, se di Cila dhomë këtë qenë ti? Cila dhomë këtë qenë? 113-a. Që të 13? Që të 13 është i big. Ha? Ah, ti pas qenë aty mes? Mes bigut edhe limit. Po. 107-a unë. Nga po ma vetë me limin aty. 105-a unë pas. Po si stop në derë aty mo? Po. Edhe unë me Ty limin. të kam ndjerë kur ke folë, po mirë dhe nuk kemi dy një dyrë, për shembull, valide për të ndruar. njëra derë. Po, pra, po. Po, atë një njëra derë? Jo, asnjë ditë. Njëra imja, po këti jo. E ime. Kujdes mikrofonin. Se të e nis ti të dëgjarë. dhe. Mos shaj. Që kem më bukë të nxjerrësh. Kam ngrit muzikën. Oh, shumë du zemër. I the Blerandit për atë? Ë, Blerand, Erandit për atë? Për kë? Për telin. Për telin e Po unë ja gitarës? kam rregulluar më në fundis. Unë do të mërzitem se. Rregulloje, rregulloje. Ja, se nuk ke çaj pa më mbodër. I rregulloj, rregulloj. Are, Po për çfarë, për çka ke? s'friksohem unë, po veç Po s'ke çaj rregulloje. pa më burr. Pse? Se për shembull, shive, herën e parë ka qenë put këtu. Edhe ke Edhe zgat. kam liru atë, po. E merr Tani- shumë personale e me gitarën. o. I hi. Ha? Ç'a ta tha se tra mikrofon? Do marri Merr pol. shumë personale e me gitarën. Ju më shoh po na bini po hotela, bilet janë ndrojmë krejt se tingëllon edhe më mirë, se është tel, është marrë mirë. Kështu kam thonë. Pa me tel barit, bën? Po tel po s'bjen nota. Te me dal me syzen në domat natë sigur. Po, A i ke, Ato ti e ke janë kopti, koptike. Falce. I ke optike, vlla. A i ke optike? Po i ti. Shifa, wala është shaka e bukur dal. Habibi, mo, po i moje, po na di pse i moje, se baj për shembull në loj. A më shef ti mu nga aty? Po. Pse në kamerë nuk ma shef një syni? Edhe, e me kështu. Për shembull. Po kola është tjetër më se mirë. Shyqyr që mi sollën këto. Mi sollën. I kisha lon, i kam pas në valigje që herën e parë, po mi kanë mojt, si dojnë. Thash unë, a më keni sjell bluzë muj, e pantallona shkurt. Unë mora për tre, për dy prime e tjera, mora. Se, Çka ke marrë? Mora për dy prime Jo, e për tjera. prime mi bin tani mi bin kështu ja për jo. Unë kam nevojë për rroba në shtëpi. A don rroba? A don rroba sa ka Andrea mu? Ora. Kam unë rroba, kam ka sjell tre valigje. Po shi sa je timi, shi sa është ajo? Me? Për zotin po. Tash mu më vjen keq më ardhur e çdo 2 minuta 2 minuta deri Po në jo, me ke, unë desha, Po, mi- unë do i kthej mbrapsht, shif çfarë Jo, mos i duhet. kthe. Lej aty. Se unë i kam bë, kam hap dy valigje, i kam lënë aty në tokë, njërën do e ktheja mbrapsht, tjetrën do e mbaja që më duhen. Kam nevojë prap se prap për rroba.